Një bisedë letrare digjitale. Skeda e librit, titulli 2 vjet pushime, autori Zhyl Vern, gjinia e librit roman, viti prodhimit 2001, faqet e librit 240, përshkrimi, djemt e një kolegji neozelandez që gjenden të vetëm në bordin e anijes Logi, përfundojnë për shkak të një shtrëngate në oqeanin paqësor, në një ishull të shkretë ku do të qëndrojnë 2 vjet për pushime të detyruara, një libër aventurash me personazhe të spikatura që dëshmon përsëri mjeshtërinë e pakrahasueshme të Zhyl Vernit. Komente për librin. E lexova këtë kur isha 10 vjeç dhe mendova se ishte fantastike. Unë e hasa gjatë pushimeve dhe po qëndroja në shtëpinë e një të huajit të afërt, me shpresën se nuk do të bëja bisedë. Skanova një rafë librash për gjithçka që dukej se ishte botuar për fëmijë. Kjo ishte padyshim një histori aventureske, por ishte opsioni im I vetëm dhe nga një autor që unë tashmë e njihja si një nga ato të rëndësishëm. E lexova në një të ulur të gjatë dhe më transportoi vërtet. Unë u emocionova nga ideja e një ishulli të shkretë, plot me djem të lezetshëm dhe të shkathët, me imagjinatën time. Në kontrast me familjen zvicerane, Robinson, ju nuk mund ta mposhni për radhën e Zhyl Vern, të një grupi djemsh të hedhur rastësisht në një ishull të shkretë për zgjuarsi dhe realizëm. Më pëlqeu të lexoja se si djemt vendosën dhe menaxhuan shoqërinë e tyre të vogël. Natyrisht që ekziston një konflikt midis djemve anglez dhe francez. Ky është një libër I shkëlqyer për djemt, shpike të zgjuara, gjueti, qitje, një banesë e mrekullueshme shpellash dhe përgjegjësi për veprimet e dikujt. Një nga librat më të mirë të shkruar ndonjëherë. Unë rrallë lexoj një libër 2 herë. Në fakt, besoj se ky ishte I vetmi. Personazhe të shkruara mirë, të besueshëm, në një histori plot kthes. Gjithçka duket e thjeshtë, dhe vetëm kur mendoni se dini çfarë po ndodh, bum, gjërat ndryshojnë. Më pëlqen. Përmbajtja. Ishte data 9 mars e vitit 1860. Koha ishte e ftohtë dhe mjergulla aq e dendur sa mund të shihje vetëm disa metra larg. Kishte nisur stuhia dhe në mes të detit të tërbuar lundronte slugji, një anije 100 tonëshe nga Australia e cila po lundronte në drejtim të paditur. Në kiçen e anijes qëndronin 4 djem, njëri 14 vjeç, Briani, 2 të tjerët nga 13, Gordoni dhe Donifani dhe më I vogli ishte rreth të 12-tave, Moko. Këta të 4 po drejtonin anijen. Kjo ishte një punë shumë e vështirë pasi ata po mundoheshin të drejtonin një anije e cila po ikte kuturu në mes të detit të tërbuar. Si për fat të keq aty nga mesi I natës një dallgë e madhe u përplas me anijen dhe që një mrekulli që timoni nuk u shkatërrua nga ajo goditje e fortë. Briani mbante timonin, ndërsa djemtë e tjerë ishin kapur në kiçen e anijes e po mbaheshin aty që dallgët e mëdha mos t'i merrnin me vete. Në sallën e anijes ishin dhe 11 fëmijë të tjerë rreth moshave 8-9 vjeç, të cilët ishin shumë të frikësuar dhe po qëndronin së bashku në një cep të dhomës. Por gjëja më e çuditshme është se në një anije duhet të ketë të paktën një kapiten, një timonier e një 5 ose 6 marinarë të cilët merren me drejtimin e saj. Por në këtë anije kishte vetëm 15 fëmijë, ku më I madhi prej tyre ishte 14 vjeç. Fëmijët ishin pjesë e kolegjit Sherman, I cili ishte një nga më të njohurit në Auckland. Në të mësonin dhe flinin rreth 100 nxënës që u përkisnin familjeve më të mira të vendit. Në pasditën e 15 shkurtit të vitit 1860 nga konvikti dolën rreth 100 fëmijë të shoqëruar nga prindërit. Ishte fillimi I pushimeve dhe të gjithë ishin të gëzuar pasi kishin planifikuar një udhëtim në det. Ania Slugji ishte marrë me qira për 6 javë.
Ajo ishte pronë e babait të një nxënësi, Garnetit, një kapiten i vjetër marine. Nxënësit e kolegjit Sherman që do të merrnin pjesë në udhëtim ishin të klasave të ndryshme, nga mosha 8 deri në 14 vjeç. Ishte parashikuar që gjatë shëtitjes për disa javëve në brigjet e Zelandës së Re, sluxhi të komandohej nga jati i Garnetit. Dita e nisjes ishte caktuar më 15 shkurt. Sluxhi ishte ankoruar në molin tregtar. Në mbrëmjen e 14 shkurtit, fëmijët hipën në anije. Ekuipazhi nuk ndodhej aty. Kapiteni Garnet pritet të arrinte në portë atë mbrëmje. Fëmijët i priti vetëm timonieri sepse të tjerët kishin dalë në portë. Si u rregulluan të gjithë nëpër vendet e tyre dhe ra në gjumë, timonieri shkoi të takonte shokët e tij në një klub të portit. Gjatë kësaj kohe, litarët që mbanin anijen të lidhur në port ishin prerë dhe askush nuk e vuri re. Anija tashmë ishte në mes të detit. Në Auckland, sapo u zbulua zhdukja e sluxhit natën e 14 shkurtit, lajmëruan menjëherë familjet e fëmijëve. Ngjarja shkaktoi tronditje të mëdha në qytet, ndërkohë një vale fort goditi anijen nga prapa. Këtë radhë, fatmirësisht, uji nuk hyri në bordin e saj, se po të hynte ajo do të rëndohej shumë dhe nuk do të qëndronte më mbi ujë. Ndërkaq, Briani dhe shokët e tij po përpiqeshin me të gjitha forcat që anija të mos hanohej sa në një anë në tjetrën. Pas pak stuhia u dyfishua. Kështu, pas disa orëve, anijes ju thye direku kryesor. Direku i dytë ishte pak i shkëputur dhe rrezikonte të binte. Por, nëse ky i fundit shkëputej, anija do të përmbysej, ndërsa velat po griseshin. E vetmja mënyrë që fëmijët të shpëtonin ishte që ta nxirrnin anijen në tokë, por deri në atë çast nuk ishte dukur tokë. Direku i fundit u thye. Briani i la timonin Donifanit dhe së bashku me mokon shkuan në pjesën e përparme të anijes, ku pjesët e direkut i pren me sëpat dhe cepat e tij i kapën me 2 krah çeliku. Pasi mbaruan punë, Briani dhe mokoja u kthyen përsëri te Gordoni e Donifani për të ndihmuar. Ora ishte 2 e mëngjesit. Në atë moment u dëgjua një krismë e dytë. Pjesa e mbetur e direkut u bë copa dhe velat u grisën plotësisht. Anija herë ngrihej e herë ulej nga dallgët e mëdha. Pikërisht në atë kohë, mokoja shumë i emocionuar u tha të gjithëve se kishte parë tokë nga lindja. Mjergulla sa vinte e holloi, dhe kur pamja u kthjellua, djem dalluan një ishull që ndodhej 8-9 kilometra larg, që do të thotë se anija do të prekte tokën pas një ore. Pasi u afruan, panë se pranë bregut shtrihej një shkëmb i lartë rreth 70 metra dhe më në brendësi të ishullit shtrihej një pyll. Fëmijët nuk kishin kohë të gëzoheshin pasi kishin një tjetër problem. Përpara ishullit ndodheshin disa shkëmbinj, të cilët nëse e preknin anijen ajo do të coptohej. Fëmijët dolën të gjithë mbi urën e anijes që të përgatiteshin për gjithçka. Anija u afrua më afër tokës. Ajo tokë ishte në formën e një luge me një gjit të gjerë që mbaronte anash me 2 kepa. Njëri mjaft i ngritur binte thik nga veriu, ndërsa tjetri zgjatej me majt drejt jugut. Fëmijët dalluan njëranishte, prapas së cilës ngrihej një varg me shkëmbinj. Në rreth të tyre ngriheshin shumë drur të lartë. Bregdeti nuk ishte i banuar, nuk dukej as ndonjë shtëpi as ndonjë kasolle. Ndërkaq filloi zbatica. Edhe era ishte dobësuar dhe po frynte në drejtim të veri perëndimit. Ky ishte momenti që kishin pritur fëmijët kur midis shkëmbinjve të krijohej një kalim i përshtatshëm për anijen. Ora ishte 7. Të gjithë i ishin futur punës me zell. Në anije kishte konserva të bollshme, galeta dhe mish të tharë, të cilat fëmijët do t'i transportonin në tokë. Që të bëjë transportimi duhej që sluxhi të ishte afër bregut ose deti të tërhiqej fare. Kështu fëmijët mund të kalonin me këmbë largësi nga anija në breg. Kaloi mesdita. Aty nga ora 2, pjesa e përparme e anijes u ul drejt fundit të detit, ndërsa pjesa e prapme mbeti midis 2 shkëmbinjve. Batica erdhi me forcën e një rrymë të madhe uji, duke mbuluar të gjithë shkëmbinjt dhe duke e ngritur anijen nga shtrati. Pastaj e shtyu përpara dhe ajo lëvizi pa i takuar fare majat e shkëmbinjve. Brenda 1 minute anija doli në ranishte. Bregu ishte i shkret dhe nuk dukej asnjë gjumë njeriu në sipërfaqen e ranishtes. Sapo zbritën në breg, Briani dhe Gordoni u futën në pyll për të gjetur një shpellë. Në pyll nuk ishte asnjë shteg e asnjë rrugë këmbësorësh. Të zgënjur, Briani dhe Gordoni u kthyen në anije, e cila nuk do të mund të shërbente si vendbanim edhe për shumë gjatë. Në ndikimin e rrezeve të diellit dhe shiut, sluxhi mund të zbehej. Bordi do të binte, ura do të hapej fare dhe kështu do të vinte një ditë që ajo nuk do të ishte e përshtatshme për vendbanim. Gjatë natës, fëmijët flinin në anije, ndërsa 3 prej tyre, më të mëdhenjt në moshë, rrinin zgjuar e bënin roje. Në mëngjes ata përpiqeshin që të gjenin ushqim, pasi rezervat që kishin në anije menduan t'i ruanin në rast se bënin ndonjë udhëtim për të arritur në ndonjë port ose në ndonjë qytet në brendësi. Po për sa kohë do të mund të mbijetonin këta fëmijë?
Briani u nis të eksploronte ishullin i vetëm. Në mbrëmje, pasi hëngrën darkë, ai u tregoi shokove për ato që kishte zbuluar gjatë eksplorimit. Sipas të dhënave që kishte mbledhur, ata ndodheshin në një ishull, dhe për këtë nuk kishte asnjë dyshim. Gordoni dhe shokët e tij e dëgjuan plot interes dhe kurreshtje. Problemi ishte se ata ndodheshin në një ishull dhe nuk kishin asnjë mjet që mund t'i ndihmonte për t'u larguar. Në fund, të gjithë vendosën të bënin një kontroll rreth kontinentit, i cili në fakt ishte një ishull. Sipas Brianit, fëmijët duhet të qëndronin në anije, kurse 5 shokët, Brian, Doniphan, Service, Gordon dhe Wilcox, nisen për këtë ekspedit nëpër ishull për të gjetur një rrugdalje. Ata duhet të kërkonin nga ana e lindjes, pasi nuk kishte asnjë rrugdalje tjetër. Idetë e tyre ishin të shumta. Mendonin se po të ndiqnin rrugën nga lindja, ndoshta do të hasnin ngushticën e Magellanit, ku më në fund do të përplaseshin me dallgët e furishme të Kepit Horn. Përballë gjithë këtyre mundësive, ata duhej të vepronin me kujdes të veçantë dhe nuk duhej të rrezikonin përmes të panjohurës. Marsi kaloni ftohtë dhe me shi, si shkurti, dhe kështu më pas vjen prilli, duke bërë që moti të ngrohet. Djem do të ngrinin një kamp të përhershëm dhe do të braktisnin sluxhin. Në mendje kishin prindërit, të cilët ndoshta nuk do t'i shikonin më kurrë. Në mëngjes, ata u nisën për të gjetur rrugdaljen. Ata u futën në pyll të dendur, ku s'kishte shkelur këmbë njeriu. Paksa të frikësuar, ata mbanin në duar municionet në rast rreziku. Të 5 djemt, pas një pushimi të shkurtër, u nisën dhe kaluan një përrua të madh dhe të rrezikshëm. Ky përrua e merrte kthesin për nga veriu. Natën, djemt vendosën ta kalonin në një rrez druri të trash, e cila ishte një kolibe me gjethe, e cila mund të ishte e banuar nga njerëz të quaj indigjen shumë kohë më përpara. Aty kishte edhe enë prej balte. Kur po bëheshin gati për të ikur, andi nga erdhën zbuluan se ky ishull ishte i lagur nga një liçen. Natën e kaluan përsëri në kolibe, por frika më e madhe ishte për çaketë e natës. Të nesërmen, djemt u nisën për udhë. Rrugës, ata gjetën një skelet varke të braktisur kohë më parë. Këtu djemt filluan të friksoheshin se do të shuheshin përgjithmonë në atë ishull. Fani, duke lehur, gjeti një trung me inicialet FB 1807. Dhe më pas gjeti dhe një kamp të ndryshkur të groposur në ndhe. Pas një periudhe të shkurtër kohe, duke ndjekur Fanin, djemt gjetën një shpellë. Aty, ata gjetën shumë gjëra që mendohej se ishin bërë nga dora e njeriut. Guaska në formë pjate, thika, grepa peshqi shtesajuar me rroba e tjerë. Fani, jashtë, po lehte si i çmendur. Djemt dolën të tmerruar, ata pan një skelet njeriu. Ata u futën përsëri brenda për të bërë një kontroll më të detajuar. Aty gjetën plot gjëra të cilat mund t'i ndihmonin ata të kalonin dimrin bashkë me më të vegjëlit. Ata gjetën një ditar të François Baudouin, të pafatit që vdiq në këtë ishull. Aty ata lexuan historinë e tij, i cili qëndroi për 53 vjet në këtë ishull, pa asnjë ndihmë nga jashtë. Brenda në ditar ata gjetën një hartë të ishullit. Ky ishull ishte në formën e një fluture me krah të hapur. Të lodhur djemt u nisën për tek anija e tyre. Pas një periudhe kohe, papritmas filloi një stuhi që i dha fund anijes. Djemt u vendosën në shpellën e francezit. Fëmijët morën disa materiale për të zgjeruar shpellën. Ata e kishin vendosur që për disa kohë do të jetonin aty, kështu që e rregulluan për të qëndruar si në shtëpi. Kishin vrarë disa shpend dhe mokoja e servisi i gatuanin. Kishin kaluar një ditë të lodhshme, krevatet i kishin shtruar në shpellë dhe ushtrim për të fjetur. Donifani ishte gjuetar i mirë dhe kështu siguronin ushqimin. Disa djemt dolën për gjueti afër shpellës dhe aty pan disa gropa të mëdha, të cilat ishin të mbuluara me deg që kishin shërbyer si kurthe për kafshët. Djemt u detyruan të qëndronin brenda në shpellë. Filloi një erë e madhe dhe stuhi. Nuk mund të dilnin dot jashtë dhe filluan disa gërmime brenda për hapjen e vendit. Briani po gërmonte thellë për një tunel dhe për të bërë një korridor. Pasi hapën vendin e sistemuan, kjo u kërkoi 15 ditë punë. Vendosën dritare dhe si derë vendosën portën e anijes. Djemt gjithashtu i vendosën ishullit emrin Sherman, që ishte shkolla ku mësonin në Oakland. Moti u bë i ashpër dhe ata detyruan të qëndronin tek shpella. Rregullat që kishte vendosur Gordoni u zbatuan. Fëmijët mësonin 2 orë paradite dhe 2 orë pasdite. Koha kaloi shpejt. Ata dolën për të marrë disa rrezet e zbehta dielli dhe për të gjuetur ndonjë kafsh. Shkuan në pyllin e leqeve për të marrë dru për të ngrohur. Kështu kaluan edhe dimrin e parë në shpellën e francezit. Në 10 shtator bëhej 6 muaj që anija Sluxhi ishte përplasur në ishullin Sherman. Sipas kalendarit, pranvera duhet të kishte filluar, por në atë ishull ishte akoma ftohtë. Gordoni, Donifani, Baxteri, Wilcoxi, Webi, Crossi dhe Servisi shkuan për ekskursion për të parë disa brigje që ishin afër shpellës. Kaluan pyllin e leqeve. Kishin bërë rreth 17 kilometra, kështu që hapën kampin për të fjetur.
Fjetën të qetë dhe në mëngjes u zgjuan dhe shkuan tek liçeni. Rreth 200 metra më tej ishte një dunë nga majat të cilës mund të shikohej gjithë vendin. Djemt hipën për të parë si do të ktheheshin në shpellë. Gordoni propozoi të ecnin drejt bregut shkëmbor. Rrugës doni fani kapi disa shpend, të cilat i hëngrën për darkë. Ata kaluan gjatë rrezës së kodrës Auckland dhe për një 7 kilometra mbërritën në shpellë. Në shpellën e francezit gjithçka po shkonte shumë mirë. Donifani dhe shokët e tij ngritën shumë kurthe për të zënë kafshë të ndryshme në mënyrë që t'i hanin gjatë dimrit. Të nesërmen ata u nisën me varg për të eksploruar anën tjetër të ishullit. Afër ishullit nuk gjendet ndonjë kontinent i afërt, prandaj Briani vendosi që ata të iknin. Më në fund dimri i ashpër erdhi dhe fëmijët nuk mundeshin të dilnin nga shpella nga i ftohti i madh. Liçeni që ndodhej afër shpellës kishte ngrirë tëri dhe kur moti u ngroh paksa, djemt vendosën që të bënin patinazh mbi akull. Briani i paralajmëroi fëmijët që të mos shkonin shumë larg. Të gjithë fëmijët po kënaqeshin duke rrëshqitur në akull. Pas kësaj, Donifani, Vebi, Crossi dhe Wilcoxi vendosën që të jetonin më vete, sepse Donifani nuk e duronte më Brianin. Ata u ndan me shokët e tyre dhe filluan të eksploronin pjesën tjetër të ishullit. Shokëve të Donifanit kishte filluar t'ju mungonte shpella e ngrohtë, por tani nuk kishin çfarë të bënin. Donifani, Wilcoxi, Vebi dhe Crossi zbritën në grykderdhjen e lumit dhe pan detin për herë të parë. Tani ishulli Sherman nuk do të ishte shumë larg nga kontinenti i Amerikës. Donifani shfaqi dëshirën për të vizituar grykderdhjen e lumit lindja. Djemt vendosën të qëndronin në një shpellë dhe ditën e kaluan duke vizituar bregdetin. Ata e gjetën shkëmbin e madh në forma riu që Briani u kishte përshkruar. Në mbrëmje ata vendosën të ktheheshin tek shpella e francezit për të marrë sendet e tyre dhe të vendoseshin tek shpella e shkëmbit të ariut. Të nesërmen u nisën. Duke ecur, djemt pan një varg të përmbysur dhe 2 trupa të shtrirë. Ata u futën në pyll për të gjetur një vend të sigurt. Bënte shumë ftohtë. Fëmijët ishin të tronditur, por nuk i mbyllën syt. Të nesërmen djemt mblodhën forcat dhe u nisën për në bregdet, por nuk i pan trupat. Ata kontrolluan varkën dhe zbuluan se ishte një varg tregtare amerikane. Pas 2 ditësh u dëgjuan disa britma dhe ata shkuan me vrap të merrnin armët, të cilat i kishin marrë nga anija Slugji. U futën në pyll dhe gjetën një grua të shtrirë si e vdekur. Fëmijët ishin të tronditur, por gjithsesi e ndihmuan gruan. Pasi u bë më mirë, ajo filloi të fliste. Ishte një grua amerikane që quhej Keti dhe ishte nisur për tek prindërit e saj në Kili. Gjatë rrugës, anijen e saj kishin sulmuar piratët dhe stuhia e kishte nxjerrë në ishull. Pasi dyshonin se në ishull mund të kishte pirat, fëmijët nxituan të gjenin shokët e tyre. Ata lundruan shumë kilometra në shtypjen e erës së lehtë. Arritën, u takuan dhe u kthyen të gjithë në shpellë. Fëmijët ishin në rrezik nga piratët, kryetari i të cilëve ishte Wilstoni. Kaloi kohë, por Wilstoni nuk po dukej. Për të marrë vesh nëse në ishull kishte apo jo pirat, Briani t'i erdhi një ide. Ai do të ngrinte një balon për të parë mos kishte ndonjë shenjë të piratëve. Fëmijët ju futën punës. Balona u bë gati dhe u ngrit. Ishte errësirë dhe nuk dukej mirë, por Briani pa një dritë në pyll. Wilstoni dhe banda e tij ishin vendosur afër portit të vogël në shkëmbin e ariut. Fëmijët ishin të frikësuar se mos Wilstoni zbulonte shpellën e tyre. Kaluan ditë plot me shira. Më pas erdhi vera dhe fëmijët po I humbisnin shpresat. Një ditë në mbrëmje filloi një stuhi e madhe e cila nuk pushoi deri në mesnatë. Më pas, Fani, qeni I tyre, filloi të hungëriste tek dera. U dëgjuan të shkrepura pushke. Të gjithë u mbrojtën dhe u bën gati për sulm. U dëgjuan një zë që kërkonte ndihmë dhe dukej që ishte në rrezik. Sa u hap dera, u duk një burr që ishte bërë qull. Ishte Evansi, timonieri I varkës Zhyl Vern. Evansi hyri në shpellë dhe kur pa fëmijët, fytyra I qeshi nga gëzimi. Pas disa minutash, Evansi filloi t'i tregonte fëmijëve historinë kur bashkë me piratët shkelen në këtë ishull. Ai vazhdonte të tregonte për Wilstonin dhe shokët e tij dhe se sa I gëzuar ishte për Ketin e cila kishte shpëtuar. Gjatë diskutimit, Evansi u tregoi fëmijëve se si vazhdoi arratisja e tij nga Wilstoni. Në ditën tjetër, ai u tregoi fëmijëve më shumë për ishullin ku ndodheshin. Ata e panë që rruga e kthimit nuk ishte shumë e vështirë dhe vetmja gjë që u duaj ishte varka Zhyl Vern. Kështu kaluan disa ditë dhe asnjë lëvizje e dyshim nga piratët nuk ishte vënë re. Ata planifikuan që të niseshin dhe t'i kërkonin vetë. Nga ora 2 pasdite, Evansi me djemt u nisën në pyll të armatosur. Duke ecur, u dukën disa shenja zjarri. Wilstoni e kishte kaluar natën aty. Pas pak minutash u dëgjua një krismë më pushke. Të gjithë u drejtuan drejt zhurmës dhe vran pikun, njërin nga piratët. Shumë gjëra ndodhen brenda disa sekondash.
Në një moment ishte Briani i cili ishte kapur për fyti me kopin, një tjetër pirat. Kopi arriti të ikte, por u plagos. Tani betejë ishte në favor të fëmijëve, sepse një nga piratët ishte vrarë, ndërsa dy të tjerë ishin plagosur. Fëmijët vendosën të ktheheshin në shpellë. Për pak kohë u duk sikur betejë ishte qetësuar, por Evansi nuk ndihej i qetë, pasi Wilsoni dhe të tjerët nuk ishin shfaqur. Kur po afroheshin, ata dëgjuan një zhurmë. Piratët e mbetur kishin sulmuar shpellën. Fëmijët u hodhën në sulm. Gjithçka po ndodhte shumë shpejt. Në fund, piratët morën fund nga një breshëri plumbash e lëshuar nga mokoja. Një ditë e re nisi, pa luftë dhe gati për të kthyer në atë dhe. Ata kishin përgatitur çdo gjë e ishin gati për t'u larguar. Përdorën varkën e përmbysur të Evansit dhe të gjithë së bashku u nisën në det të hapur. Duheshin edhe disa ditë që të bëheshin 2 vite, që nga dita kur fëmijët ishin zhdukur. Takimi me familjet e tyre ishte shumë emocionues. Lajmi i kthimit të fëmijëve u përhap në të gjithë vendin. Në fund, Evansi u caktua në një nga anijet, ndërsa Ketin e mori familja e Donifanit. Dëshira e fëmijëve për të jetuar dhe për të kthyer në atë dhe i kishte ndryshuar shumë ata dhe të vegjëlit ishin bërë burra. Tema e librit 2 vjet pushime. Mbijetesa e një grupi adoleshentësh për 2 vite në një anije në mes të oqeanit paqësor. Mesazhi: Bashkimi bën fuqinë. Figurat letrare, epitetet. Det i trazuar, erë e furishme, zhurmë drithëruese, rrezik i papërballueshëm, dylbit e përsosura, rozat e egra, patinatori i përsosur, gabimi i pafalshëm, argëtimi i mrekullueshëm, kohë të pandryshueshme, zë të mallëngjyer, thirrjet e gëzuara, sopatat e mprehta, era e ngrohtë dhe uji i kaltër. Krahasimet. Nga ai moment Gordoni ishte si një kryetar. Bajrani dhe Moko u treguan si njerëz me zotësi të mëdha. Ata përdorën një shishe me ujë si një fener. Drekën e ëngrën nën degët e një peme që gjante si një pishë e madhe. Fillua të ngriheshin si të përgjumur. Ai filloi të ecte përpara shokëve si një kryetar i Zoti. Dallgët ngjasonin si një përbindësh deti. Ata pan 2 kufoma dhe kërcyen si të tmerruar nga frika. Barka ishte e gjatë si një anije e madhe. Të gjithë filluan të qanin si fëmijë të vegjël. Ata krijuan një barkë si një anije shpëtimi. Shpella ishte si një vend strehimi për ta. Piratët u shtirën si të habitur. Vebi dhe krosi që bënin si rojet të ishullit. Piratët ishin të veshur si disa marinar. Donofani u hodh drejt piratit si një hero i vërtet. Hiperbola. Deti gjemonte si e gërsir. E rrëmbeu timonin si të ishte pend. Rruga ishte pa mbarim. Kemi 100 vite që nuk shihemi. Anija ishte e madhe, gjigande dhe e mahnitshme. Në fund të botës. Ulërima e stuis përplasin në dritare. Era frynte si e tërbuar. Pyet të pafundëm. Një stui po sulmonte ishullin. Deti duke i shkret. Qielli zbardhej si të ishte ditë. Anija lëvizte me shpejtësinë e dritës. Metaforat. Vullneti i hekurt, ulërim buçitëse, ndërgjegje e pastër, val goditëse, me etje për ty e ngri kalan e vargjeve. Pa çka se mes fjalëve përvolon zjarrmia. Të paktën të kam në metafora aty në mes. Të ma freskon ballin sa herë më djeg vetmia. Na mbyt jetja e fjalës, e u tham në mall. Për pak burim vendlindje e kënga dheu. Ikes po i zbardhet mendimi, koha po plaket. Udhët kryqe tërthor e gjeografia e ikes. Metropolet Evropa dhe ëndrat shpresat e vrara, që s'na u fikën dhe daullja arrimit që na ndjek në këtë udhtim. Mik i mirë, ti atje e mallit,
mi këndon bukur mungesës. Malli më merr flatrave e më hedh flladheve diku larg, dhe mi mbushëllon muzët e kthimeve përtej kësaj zjarmie. Të mos mi këputet peri i shpresës së kthimeve. Nëpër motot e vonimit ja plakën motot mallit. E në kronikat e pritjes i shkruajnë pergamentet vonimit, derisa mbi kokat tona po çelin lule të bardha. Analizë personazhesh. Personazhi i parë. Donifoni. Donifoni është një personazh shumë i rëndësishëm. Ai vën në dukje aftësitë e tij të bashkëpunimit me personazhet e tjerë dhe ndihmon shumë në çdo gjë. Donifoni është një djalosh shumë i zgjuar dhe menaxhon mirë situata të vështira që të gjithë ndodheshin. Si çdo personazh, edhe Donifoni ka anët e tij negative, por pavarësisht kësaj, ai nuk gaboi asnjëherë. Personazhi i dytë. Krosi. Krosi është një personazh që do të bënte gjithçka për shokët e tij në nevojë. Ai mendon çdo gjë pozitivisht dhe sillet mirë me pjesëtarët e tjerë. Krosi vepron shpejt dhe në mënyrë të durë në situata të caktuara. Për mendimin tim, Krosi është një personazh që ndihmon shumë dhe kujdeset për shokët e tij. Personazhi i tretë. Baxteri. Ashtu si të gjithë fëmijët që morën pjesë në këtë udhëtim të badëshiruar, Baxteri ishte njëri nga ta. Udhëtimi i tyre ishte shumë i vështirë dhe të gjithë dhanë sa mundën. Baxteri nuk ishte lider i grupit, por kishte influencë shumë të rëndësishme në shpëtimin e grupit, duke dhënë gjithçka brenda mundësive në ishullin që atyre ju bë shtëpia e re. Përmenden shumë raste që ky djalë dha ndihma të mëdha për shokët dhe veten. Pra, Baxteri ishte një djalë trim që dha shumë për mbijetesën e tyre në ishull. Webi. Webi gjithashtu si të gjithë fëmijët të tjerë ishte i frikësuar nga ajo çfarë u kishte ndodhur. Por ai u tregua i fortë gjithashtu, duke ndihmuar shokët me të gjitha mundësitë që kishte. Asaj nuk ishte lider i grupit, por ndihma e tij ishte e madhe. Webi ishte një djalë i cili në grup tregonte kujdes për të paditurën që mund të ishte me ta në ishull. Dhe Webi si Baxteri ishte një djalë trim dhe me vlera duke ndihmuar shumë në mbijetesë në ishull. Personazhi i pestë. Branti. Branti është një personazh shumë i rëndësishëm. Ai është një personazh me shumë cilësi të mira duke vënë në dukje zgjuarsinë e tij dhe aftësinë për të bashkëpunuar me të tjerët. Ai gjithmonë mundohet për të më të mirën dhe mundohet për të dalë nga situata të ndryshme pa dëmtuar njëri, edhe pse ndonjëherë pa sukses. Ai është shumë i zgjuar, zgjuarsi të cilën e përdor më së miri. Branti është një person shumë trim dhe mund t'i dalë para çdo rreziku që të shpëtojë veten dhe shokun. Si çdo personazh tjetër, dhe Branti ka anët e tij negative, por nuk janë shumë të rëndësishme duke ditur që ka mjaft cilësi të mira. Personazhi i gjashtë. Gordoni. Gordoni është ai person që ka shpirtin luftarak dhe udhëheqës në grup. Ai është i gatshëm për të bërë gjithçka që shokët e tij të jenë të sigurt. Ai është shumë i sjellshëm dhe mendon shumë para se të veprojë. Ajo çfarë unë admiroj më të vërtetë si një nga cilësitë më të mira është aftësia e tij për të vepruar shpejt në çaste më të nevojshme. Për mendimin tim, Gordoni është personazhi model i historisë, pasi ka shumë vlera të mira. Personazhi i shtatë. Zhaku. Zhaku është një person shumë i zgjuar, por pak dembel. Pak për kushtim ai mund të arrijë gjithçka që do. Për Zhakun, shokët e tij janë gjithçka. Pra ai është shumë i lidhur me shokët dhe i mendon ata si vëllezërit e tij. Zhaku është një tip shumë i sjellshëm dhe një djalosh me plot imagjinat, të cilën di se ta përdor. Jenkins. Jenkins është një djalë shumë i zgjuar dhe shumë i shtor. Zgjuarsinë e tij ai e përdor në të përditshmen gjithmonë për të fituar dhe për të ndihmuar shokët e tij. Jenkins është shumë i sjellshëm me të tjerë dhe do që gjithçka të shkojë në mënyrën e duhur. Ndonjëherë, ai pushtohet nga një ndjesi për të bërë disa lojra jo dhash të kënd për shokët e tij. Personazhi i nëntë. Garneti. Garneti ishte 12 vjeçar dhe ishte në klasën e 3. Ai ishte djali i një marinar shumë të famshëm. Shoku i tij i ngushtë ishte servisi. Familjet e tyre ishin shumë të lidhura. Garneti ishte një djalosh zemërmirë, por ishte pak dembel. Ai nuk e kishte qef punën. Personazhi i 10. Doni. Doni ishte 8 vjeç i gjysmë dhe ai jetonte në qytetin e vogël Lukungo. Doni ishte një djalë shumë kokfort. Ai ishte shoku i ngushtë i Kostarit, i cili ishte shumë grykës. Edhe pse kokfort, Doni nuk ishte jashtë grupit të shokëve. Pra si përfundim, të gjithë shokët shkonin shumë mirë me njëri tjetrin, pavarësisht se kishte shumë momente që ata kishin probleme të vogla. Por me punën në grup, gjithçka mund të arrihet dhe të gjithë mund të dalin të kënaqur. Ajo që më pëlqen më shumë tek miqësia e tyre është fakti që ata nuk mërziten me njëri tjetrin edhe kur bëjnë gabime. Ky grup shokësh është një shembull i vërtetë i miqësisë reale dhe të mirë.
Lidhja midis tyre është kaq e fortë vetëm fal karakterit të personazheve, punës në grup dhe dëshira për të kaluar kohë të bukur bashkë me njëri tjetrin. Miqësia e tyre është një miqësi për të marrë shembull. Pjesa e preferuar. Në këtë libër unë kam dy pjesë të preferuara, pjesa kur dy djemë qureshin me njëri tjetrin, bëhen shok së bashku, dhe pjesa kur më në fund fëmijët takohen me prindit e tyre pas 2 vitesh. Pse më pëlqen kjo pjesë? Pjesa e parë më pëlqen sepse ishte e rëndësishme që ata të qëndronin së bashku dhe të mos kishte armiqësi midis tyre për arsye të kota, dhe më në fund ata e kuptuan. Pjesa e dytë më pëlqen sepse pas një kohe shumë të gjatë dhe të mundimshme ata ja arritën që të bashkoheshin me familjet e tyre. Personazhi preferuar. Personazhi që më pëlqen nga ky libër është Brian. Brian 13 vjeçar ishte djali i pret, por nuk mësonte shumë. Kujtesën e kishte të mrekullueshme. Ai kishte një vëlla të vogël që quhej Jacques dhe shokun e ngushtë Gordon. Brian ishte një djalë i zgjuar dhe i shkatët. Nga gabimi një ekuipazhi anije, ai me shokët e tij u gjendën në vështirësi. Situata e vështirë bëi që aftësitë e Brianit të shfaqeshin, por sado i aftë që Briani ishte, prapse prap humbën në një ishull të shkretë. Pse më pëlqen ky personazh? Briani më pëlqen si personazh sepse pavarësisht të simpatisë që fitoi nga shokët e tij, ai nuk u bë mend i madh dhe egoist. Ai mendonte për të tjerët dhe prandaj shokët e tij ishin gjithmonë të sigurt. Dhe Briani ishte një djalë plot shpresë. Askur ata humbën në një ishull të pabanuar, ai nuk dorëzua dhe nuk kësua, por bë kryetar i grupit, ndihmoi shokët kur kishin nevojë. Ai nuk dua sakrifikatak dinte në balë, por luftoi kundër pyramides dhe dolën të rreshtë në shtëpinë e tyre, të takoheshin me prindërit e tyre. Biografia e Zhyl Vern. Zhyl Vern lindri në qytetin e Nantes, në Francën perëndimore. Ai ndoqi hapat e babait të tij dhe filloi studimin për drejtësi në Paris, por ndërprer ato për të filluar karrierën e tij si shkrimtar. Ai filloi të bashkëpunonte me botuesin Pierre-Jules Hetzel, i cili e ndihmoi Vernin të publikonte veprat e tij dhe i dha disa këshilla për fushën e letërsisë. Pas suksesit të librave të tij, Zhyl Vern fitoi popularitet në gjithë botën. Ai u tërhoq nga jeta publike dhe bleu një shtëpi në Amiens, një qytet i qetë bregdetar. Këtu ai filloi të rregullonte marrëdhëniet me disa nga anëtarët e familjes, me të cilët s'kishte marrëdhënie të mira, si dhe u frymëzuar për disa nga kryeveprat e tij. Zhyl Vern vdiq në Amiens në 1905 dhe u varros në këtë qytet. Jeta e hershme e Zhyl Vern. Prindit e tij ishin Pierre Vern, një avokat në origjinë nga Provence, dhe Sophia Alot de la Fuy, një grua nantes nga një familje lokale navigatorësh dhe pronar të anijeve, me prejardhje të largët skoceze. Në 1829, familja Vern lëvizën në Croix-Jean-Bart, ku lindi vëllai i Vern, Paul, në të njëjtin vit. 3 motrat, Anna, Mathilde dhe Marie, do të pasonin. Në 1834, në moshën 6 vjeç, Vern u dërgua në shkollën e konviktit në Place du Buffet në Nantes. Në 1836, Vern shkoi në l'École Saint Stanislas, një shkollë katolike që i përshtatet shijeve fetare të devotshme të babait të tij. Vern shpejt u dallua në memoar, recitim nga kujtesa, gjeografi, greqisht, latinisht dhe këndim. Në të njëjtin vit, Pierre Vern bleu një shtëpi pushimesh në Rue de Réforme, në fshatin Chantenay, në lumin Loire. Në kujtimin e tij të shkurtër, Souvenir d'enfance et de jeunesse, kujtimi të fëmijërisë dhe rinisë, në 1890, Vern kujtoi një magjepse të thellë me lumin dhe më shumë anije tregtare që lëndronin në të. Ai gjithashtu bëri pushime në Brains, në shtëpinë e xhaxhait të tij, Prudent Alot, një pronar në pension të anijeve, i cili kishte shkuar në përballë dhe shërbeu si kryetar i Brains nga 1828 deri në vitin 1837. Vern nuk gëzua kur luajti raunde të ndreshme të lojës guz me xhaxhain e tij, dhe të dyja lojrat morën dhe emrin e xhaxhait të tij, që do të memorizohen në 2 romane të vonë, Vullneti e një ekscentri 1900 dhe Robur pushtuesi 1886.
Familja e Zhyl Vern. Në maj 1856, Vern u thoi në Amiens për të qenë burri më i mirë në dasmën e një miku, August Lelarge. Vern, i ftuar të qëndronte me familjen e nusës, i mori me vete me ngrohtësi, duke miqësuar me të gjithë familjen dhe duke e gjetur veten të rrequr gjithnjë e më shumë me motrën e nusës, Honorine de Vian Morel, një eve e moshës 26 vjeç me 2 fëmijë të vegjël. Duke shpresuar të gjente një burim të sigurt të ardhurash, si dhe një shans për të gjykuar Morel me zell, ai u hodh me ofertën e vëllait të saj për të hyrë në biznes me një ndërmjetës. Babai i Vern fillimisht ishte i dyshimt, por i dorëzua kërkesave të birit për miratim në nëntor 1856. Me gjendjen e tij financiare në fund duke premtuese, Vern fitoi favorizimin e Morel dhe familjes së saj, dhe çifti u martua në 10 janar 1857. Vern u zhyt në detyrimet e tij të reja të biznesit, duke lënë punën e tij në teatrin lirik dhe duke marrë një punë me kohë të plotë si një agent i ndryshimit në Borsë Paris, ku u bë bashkëpunëtori i ndërmjetësit Ferdinand Egli. Vern zgjohej herët në mëngjes në mënyrë që të kishte kohë të shkruante, përpara se të shkonte në bursë për ditën e punës. Në pjesën tjetër të kohës së lirë, ai vazhdoi të bashkohej me klubin On Sons Femme. Prik 1858, Vern dhe Aristide Hignard shfrytzuan një mundësi të ofruar nga vëllai i Hignard, një udhëtim deti pas një pagesë nga Bordeaux në Liverpool dhe Skoci. Udhëtimi i parë i Vern jashtë Francës i bëri përshtypje të thellë, dhe pas kthimit të tij në Paris, ai trilloi kujtimet e tij për të formuar shtyllën kurrizore të një romani gjysmë autobiografik, prapa në Britani. Një udhëtim i dytë plotësues të 1861 mori Hignard dhe Vern në Stockholm, nga ku udhëtuan për në Kristiana përmes telemark. Vern la Hignard në Danimark për të kthyer me nxitim në Paris, por humbi lindjen në 3 gusht 1861 të djalit të tij të vetëm biologjik, Michel. Ndërkohë, Vern vazhdoi punën për idenë e roman de la science, të cilën ai e zhvilloi në një draft të ashpër të frymzuar sipas kujtimeve të tij, nga dashëria e tij për hartët dhe eksploruesit e mëdhenj të botës. Ajo mori formë si një histori udhëtimesh nëpër Afrikë dhe përfundimisht do të bëjë romani i tij i parë i botuar, 5 javë në një tullumbace. Thënie të Zhyl Vern. Duket si diçka e zgjuar të marrësh parasysh çdo gjë të keqe nga fillimi dhe të lësh çdo gjë të mirë të vijë si një surprizë. Vetmia, izolimi, janë gjëra të dhimbshme dhe shkojnë përtej asaj që një njeri mund të përballojë. Me lirinë, librat, lulet dhe hënën, kush nuk do të ishte i lumtur? Liria është diçka për të cilën ja vlen të paguash që ta kesh. Nuk ka pengesa të pamundura, ka thjesht vullnete të forta dhe të dobta. Gjithçka që duket e pamundur është duke pritur që të arrihet. Shkenca është e përbërë edhe nga gabime, të cilat janë të vlefshme të bëhen, sepse ato të çojnë hap pas hapi drejt së vërtetës. Deti është gjithçka. Në tokë nuk ka parajs, por copëza të saj. Mbi të gjithë nevojat, varfëria është ajo që na mëson më tepër. Fund.